Në atë parë duhet të them që nuk ka lidhje fare kultivimi i kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale me kultivimin e ashlishëm të kanabisit për qëllime tjera. Ne do i përgjigjemi edhe miratimit që morëm nga Këshillimi Kombëtar për ta legalizuar mbjedhjen, kultivimin dhe përpunimin e kanabisit për qëllime mjekësore dhe industrial. Dhe këtë gjë do ta bëjmë me një ligj të posaçëm dhe ky ligj do përcaktojë rregulla shumë strikte për mënyrën se si do të mbjellet, për mënyrën se si merret licenca për të mbjellur, për vendet ku duhet të mbjellet, si dhe për bashkëpunimin me vende të tjera apo me kompani të tjera të njohura të OECD-s që janë dhe operojnë në këtë fushë. Kështu që disiplinimi me ligj do jetë shumë strikt dhe nuk do ketë fare të bëjë me një hapësirë, do thoja unë, për çdo kënd që do të mbjelli në mënyrë të jashtëligjshme kanabisit. Takimet me drejtuesit e qarqeve janë takime rutinore dhe janë takime që sigurisht bëhen për çështje të caktuara. Këtë radhë ishte për të frenuar dhe për të monitoruar sa më mirë të gjithë territorin e Shqipërisë në mënyrë që ky fenomen të jetë drejt zhdukjes, pra fenomeni i kultivimit të kanabisit. E bëjmë në këtë kohë sepse është momenti që duhet të shtojmë më shumë përpjekjet, sepse është momenti ku fillojnë edhe mbjelljet e kanabisit, kështu që besoj se duke u nisur dhe nga rezultatet shumë pozitive të vjetshme në lidhje me këtë fenomen, ky vit do të shënoj prapë një progres edhe më të madh në lidhje me frenimin e këtij fenomeni, që sigurisht është një fenomen që ka qenë shqetësues, por që tashmë besoj se po hiqet nga lista e shqetësimeve që lidhet me sigurinë në Shqipëri. Në lidhje me kanabisin legalizim, po, sigurisht ato janë, besoj ju jeni gazetar, ju e dini shumë mirë që po thuaj se 90% të vendeve të OECD-s e kanë të legalizuar këtë, dhe vendet e OECD-s ju e dini janë gjithë vendet që po themi me standard perëndimor sot në botë, dhe këto vende kanë të legalizuar tashmë, jo vetëm madje shumica atyre, jo vetëm për qëllime mjekësore dhe industriale, po edhe për qëllime rekreative, kështu që nuk ka nevoj për studim shumë thelluar në këtë pikë, kur po thuj se të gjithë vendet të standardit europian perëndimor, po themi, tashmë e kanë të legalizuar këtë dhe dihet ndikimi në ekonomi, të sigurisht të kultivimit dhe përpunimit, sepse është dhe përpunimi një aspekt i rëndësishëm i kësaj, të kanabisit për qëllim mjekësor dhe industrial. Sigurisht, nuk jam, s'mund të flasë për statistikat të Republikës Maqedonisë Veriut, por me sa di unë në Maqedoninë Veriut ka pasur edhe raste suksesi, si kundër dhe raste dështimi. Ajo është çështje tregut, çështje mënyrës se si operohet në treg dhe nuk ka të bëjë fare me fenomenin per se. Kështu që ne do mundohemi dhe ne do jemi të vëmendshëm që kur përgatisim licitacionin për këtë qëllim, ti paraprim dhe të mësojmë nga gjithë gabimet që kanë bërë edhe fqinjet tanë.